përfundon në Korç, një super ndeshje, Skënderbeu Tirana. Nuk ndalet Skënderbeu, kampionët në poshtën 2-1 Tirana në një përballje spektakli që justifikoi gjithë pritshmëritë. Emocione, lë intensive, raste të shumta dhe adrenalin pa fund në stadiumin e Korçës, por në fund feston Skënderbeu që rimer kreun e rënditjes me pikë të plota fal një përmbysje e kampionësh. Me Tiranën që pas një ndeshje mjaftë mirë, ndeshkohet nga bujaria, jo ajo tradicionale e kryeqytetasve, por shpërdorimet para portës. Mireliosa ndryshon të modul duke i besuar 4-4-2-shit me Saline Olienkë në sol. Rikthej Teqia në 4-2-3-1-shin Bardhe Bluku, Gilman Lika, Fukuje, Elis Baka i mbështesnin Gilberton. Kryesfida javës së katërt nisi me Tiranën që pati fillimin më të mirë që mund të kishte ndërruar. Kërson sërish më pas Masada Fukuje, kote të shënon 1-0! Realizon skuadra Bardhe Blu me japonezin. Bardhe Blu në avantaj pas vetëm 2 minutash, e Fukuin të gjendur në pozicion të regull që shënon me kokë. 1-0 për Tiranën që feston, dhe japonezi pas vetëm 2 minutash kishte një shans të artë për të dyfishuar në një kundërshtim të Bardhe Bluve, por Fukuin mes 2 mundësive për të pasuar te Bakaj apo tentuar portën, nuk bëri asnjërën. Padyshim interesant dueli i stolave mes 2 trajnerve, Josa dhe Muça, dikur shok skuadre në Tiranën e madhe të viteve 80. Brenda katërkëndësit i gjelbër, grind dhe reagim kampionësh nga Skënderbeu. Mundësi është kërcyer në minutën e 20 për Liridon Latifin, por Frashëri ishte gati për të grushtuar. Në minutën e 25, moment për të duar trokitur klasin e Berishës, që shpik vetë një super gol nga asgjëja. Vjen nga këtë ditë e befasishme dhe realizon golin e parazimit, Deula Berisha! Fantastik futbolisti nga Peja në këtë goditje me Frashin që vetëm sa mund ta prek me majat e gishtave topin që shkon drejt rjetës. Gjithçka rinis nga e para, ndizet stadiumi. Skënderbeu në minutat në vazhdim bëhet zoti fushës në qarkullimin e topit, ndërsa për të kuptuar me sa grind luhet, mjafton të shohësh Jashanicën që ngjason më tepër me një Ferrari që del nga pista. Pjesa e parë mbyllet me një mundësi të mirë për Tiranën, por goditja e Fukuit në krosimin e Likës është jashtë dhe skuadrat shkojnë në ekuilibër të plot në dhomat e zhveshjes. Spektakli dominon dhe pjesën e dytë. Në minutën e 55, Gilberto lëshon një silur që përfundon sipër traversës së shehit, ndërsa 5 minuta më pas, në një krosim të Smailit, Bakaj mund të kishte provuar dhe portën, por ul topin e qendër të zonës ku nuk ndodhet askush për të shfrytzuar asistin e tij. Shpërdoron në të 63-të në kraun tjetër dhe Olienka, që të shonë në tribunën e tifozve një mundësi të artë për të shënuar. Muça ndryshon në të 67-ën duke i qënë nga fuqa Gilberton për një mesfushor Hoxhallarin, me Bakën që spostohet në qendër të sulmit, me gjitha të mundësi e radhës është për Fukuin, i cili nuk arrin të shënoj me kokë në këtë krosim të Gilman Likës. Por të ngushëlluar, japonezi mund të shikoj se si në minutën e 71 të gabon me kokë dhe një snajper si Sali, në të 79-ën tjetër goditje klasin nga Berisha me topin që po traversën dhe progni i futur nga stoli për Latifin nuk arrin të shfrytëzoj në rikthim pak hapa larg vijës fatale. Ritëm ish frenuar dhe Tirana i ka të gjitha mundësit për të dyfishuar në një kundër zbritje të minutës të 83. Fukui për Gilman Likën dhe është e pa besueshme, shikoni se çfarë mbet Shkodrani. Me njerë më pas në komentin e ndeshjes në Supersport, Yliaga ka rastin për të kujtuar ligjin e futbolit. Pas Prokni, godete, realizon skuadra Skënderbeut, Gerard Prokni, qonë në fest, tifozërinë korçare, ligji bashkëror i futbollit, po nuk shënove, do të pësosh. Një ligji pa mërshirëshëm, 2-1 për Skënderbeun me Prognin që ndëshkon Tiranën, e cila provon të reagoj në minutat e mbetura, por pa mundur më të ndryshoj asgjë. Skënderbeu regjistron fitoren e 4-të, ndërsa Tirana shikon që tani vetëm të shkoputur me 7 pikë nga kreu.